Is that? Ku jet hunger të hora i ligë? Që një sahat të dyrë të oborët unë ke lonë të pritë? Under prej, se shtu ofër ti jam, o rrush! Më zbërtit i zatë se tu t'ni jam, po ku je hecë ma shpejt? Po që të rruga shtu e erdha u ktheva? Hecë se ti vmi se je i trullav që që një orë jam dalë për para derët të pëdel boca për mëshe. Qërë nelt, qërë posht, qërë hutën, më hangë shmu, qërë i zetën të harë. Hajt, ndër prej e se erdha, o rrush! Ku fare flesht? Bëq. Fare flesht. Uaj, më një ke seksi! Shu, i zetë broftë, zëtë i më s'falasht! Uaj, më një ke... Shu! Shire, shu! Shire, shu! Aje, shu! Si, ja. Ha, i zetë, që kam ke thirë? A vlodhe, a i mirë? Që, mirë, ti që shi? Që shka vlodhe? Mirë, ti? Që, më një ke një lullë, për lullën! Qërja thirrat, hajt, mirë, shumë, faliminerës! Për që të lullë am ke thirra? Ja. A po him pak mrena? Jo, nuk po hina mrena se nuk kam pak. Jo, izat, jo. S'po hina se s'kam ku. Ma një ke pak po him se nuk... Nuk kam ku, izat, se i kam 100 termine. Ane, hajde him në therra pak që të... Jo, në therra, jo po hajtë. O, izat! A po do me dinë vërtetën? Cëllën vërtet? A, vërtet, a dhem, duket se të lëndojnë po të shërën. A, pe dhe zgjë. Halo e mon cu cëllëna. Ja prej që e kam lonë duhonin, manikja, në kam e cë tabjat, edhe ta rekomandoj. Ja, falemin. Se ku reklamat e Top Shopi që në rekomandojnë gjithë, shka mot më hongër, të është e mirë. Edhe ta rekomandoj me mojtë, se por ta hek të duhonin, edhe nuk po të vike e ragujës, ku dush me dush dikan, Valla strategi e brejzat, valla je i meqëm, valla veç këta kry që ta kish folë zëti veç me di ki di. Ja, ma budol, nona se banërë një. Mirë që pëndina i gjysat kestët, qëk më së prek, se pa më prek e pa më njëftë më ka dollë po që jazis. Ka dollë. Ti qka dyllë, ti për qka më thire, ti më ke thire, zëtë me ma ka lëzut vërtetën e hidhër. Qëre, e vërteta hidhër që ndronë dikun tjetër. Ku, pi gjuj që të thera se po më therën? Po vish, dikur kam e të therë zemrë. Pse? Ma një kjo, qërë... Që se ti i din krejt dreshnit e katunit i din të. Ty senë nuk t'ik, kalzëm që shokam puna me Martinën. Qërë, e vërteta është që ndrën të biba. Që është të biba? E vërteta, mes më teje, edhe Martinit që ndronë të biba. E ku mbi shazëte, e kam di. Ja rekomandoj se cilit me elon do hëllë. Po, lebre kalëzën që ka u bëllë, që ka bëllë biba, kalëzën. Aj krejt ka shti biba, e ka përzi Martinin. Qysh e ka përzi, ku pe dente? E dyta, i ka shqit biba ka dole të ka re boben për para dire se ka re Martini. Biba o shu ka shqit tuk, ka ble tuk me pore t'juja. Qëre? E vërteta që ndronë dikun tjetër, e jo ashtu se që përmendojnë ti manike. Ish i shala mëj me gjithë vërtetën, se e vërteta është hidhur, qërë. E ku mdi pasha që të dritë. Ti që ka kërë, është një asë di. E shala, së është e vërtet një që thundi. E vërtet një, unë është ka për të mame, e vërtet një nuk kanë kështu për një me. Po unë i ku mrej. Ti ku mbo harabo, është të njëti madhe e ka një grupë. E ku mdi pasha që të dili. E ku mdi se ma bën budol, se ma ka botë të një jetën Martinin budol. E vërteta po qëndrën dhe ku nëryshi, të ndaj se shpërblim për këta. Jo, i zetë, pak, i zetë, të zotit bëftë, të zotit nërtë, e falimi nërës, jo, i zetë, se të vronë, delë poca të vronë, nuk bënë me bo, falimi, jo, i zetë. Allah, i lëhajtë, jo, adë, në vërë.
Ju i zëtë zbon. Shko të shpia ju të ta. Hacë, ta ka boni njërë, dhe njërë adë njërën. Qëre, njërë adë njërën, kome të sharrësën e ty për qëto. Kome t'ja pore manikja. Veqëru je ti qatin që zem. Ja, mërë, për porë, si jam moshtë pshurëshën të. Kujtova se po mdel një pocje, se ja. Një qka? Një pocje në buzë. Ju, ju, ma, ju, i zëtë se është marë. I shola prona, mëra zëtë. Nesër dohë është pi Martini, i shola dhe të Martini, jo i shola të thovë kujtë. Pu, fora, ju hupe forës. Hajt, i zëtë, hajt, hajt, ditën e mire faliminere se zëtët pështëft. Fak ju, o, nejta me të thashtë se mos po dzere në i sen, pos... Hajt, i zëtë, hajt. Dajmë për budollë, më kanë hongër holë, kështë shumë. Hajt, se shazëtë, unë e qitash me qitë rrugë e drejtet e Martini, se si akum knojsh zemrën ati qenit plak bibës, i kalzajune. Jo, kuku. Të këqyrë unë të ingu holkën, të këqyrë me ma prish holkë familjen, edhe e kumë ditë pasha, qëre që i dhile, e kumë ditë që i krejt, a i qeni plak i ka boqë të sene me atë kudrën e vetë, krejt. Këqyrë ja u e bërën. E, kur u konë manikja në vakët vetin këtë, të ka vizlu venit, ta është e kësik qenethin që se pas kanë këtë, se kanë qitë jashtë, qëre ja u bërë lëgën. Qërë jam arifetim, se s'ko vakta e kudra, se aje dhëtë mu lyje, mu njyje, minjek, bojat e minjek, shëngjinat e velepëjat, nuk ko vakt, a manikës, burri soj, ja terke shpinën mi apo qështë venin, veç i kalzëj, se që ta shkejt e Martini, e kopi është i burrin tem njy, e afrej familjen teme, e forcuën apak o besën, e zëtit, pja e pja ti qenit plak. Unë kom e ndurë me gjitha që gërgjulkën që e konë shpepaja këthy se lo, vesh një damorë në të mëri, se fore fleshtë, kotile fleshtë jënë këta. Qëta shikallëza jënë. Martin! Hajde i kundatë, hajde. A më ndullë? A lë dhe jemine? Jo, ja, ja, hajde të jam ujte. O, Allah, që ako ke modernizu me kështë me Allah hëpë këtë kuqe me kajran fila? A po mëse, të ka boku nota më dherënë. Shë, a jemi? A më ndërë, a më ndërë. A jemi? A për të këna mirë? Shëmë, si manikene, mashallah. Fila, ku me hjeke, ku me shku për manikene, ku nota ju. Këqër në mëjsh në spët dëngjëni, qëka, se veç edhe që atët kam jetë me në bo hërë, krej. Ja, hërë, ja, po ki bu krej noti me ku edhe one që shkejnë s'pët gjetë gjizit që ku ko më halë se qofa. Ani, ku nota. Ani, që shjene, ajni mirë, që shekë i atë gërgjullin e ti vete, thmija, apo lëvni, apo mërziti, pa ku më lëvë, pa shazëtin të karo mirë. U knaqëm, po e di, që ka dole, që mirë, krejt mirë, ka dosh zëti, varë, gevi, jëm orë, tash atje të bo pa i këm mirë, tash jëm orë me bo mirë edhe të burri, kisme të po shkejt e shpia jeme. Ajë, se qërë, hajde po shpi s'ki. Qysh s'kam shpi? Ja, kam shqit, shpi në kënata jam. Kësh? Burri jëtë. Kur, mo? Mati, maja, se dhe në te? Po, shë që dritë më zbaj gore, se ti gruja bibës je, që si dreqë që je. Dreqë, po, shpia të ka shqitë, ku nota jam. Kur, shë që është Martini e ka shqitë? Kështu e ka shqitë, Martini, jetë, qka së është të banë, kjetë të dite. I, o kuku për mu, shkam kalzore. E, kuku, që kuku, hisë, po hajde ujë dhe zatë të bëjnë a lafë. Jo, në mëra në asive që të në bërë. Ani, hëtë ishte ma plazë, ma mirë. Ma më prapë shtëni ju edhe për 20 vjetë se më shkanë morë. Jo, bre, ku natë. Për tybe. Ja, ja. Ani, a mu ishte? Qështë je ku natë, a je mirë? Allohin, qërja, qërja zingjirt. Ku natë! Ta shazëtim për të momë biba, si plëmë. Ma për mëshë që jam... Për, ani me kajran fila, frizurën e pas ke ndru, kajran filin, bëllë mirë. Bëllë mirë. A për mëshë? A më nërë dhe të ja që shia, të shpia krejt që shiki? Krejt mirë ka dorë zëtët, krejt mirë, shëshërë e hamdëja. A je mirë, thmite, vete. Krejt rahatra. A tjetë të tuta e konë, që shian? Mirë jam, mirë. Mirë kushë. Ullë, ullë, hajtë se sina ja banë gjithë, mësë që, mësë bëkare. Ja, për të kam kunatë. Po, që shia. Kunatë për qefit kam.
Po, po, e di, e di. Po, vëllahi, po. Ku mos me mposo i kunot, se shat dhe te karo që kjo, që kjo trupi jemi, ti ta shti i vënën këtu, e këtu, e i qatë ka i ranë t'i filat edhe në lëllë t'bollit. Apo më se, apo më se, që se këm bo trupin. Se fotu bo. Apo më se. Sa me thonë që po hi këtë ja, ju dybës, lem boj, pa e njëk. Jo, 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 ti, ka 5 herë. Ka so? 5 herë. Po, shë, 25 herë në djeti për shkën ja. A një ajdri e shëtë i ke ka dy herë. Kallë, zahirë. A pu, se ti eshte, se ti i dreqë, unë ti vjen gjithë, e konë që se e bëm për dolti. E dreqë, e natën të vesë, ja ti i knej, tiki, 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 gruën sabah. Pas herë ndjeti ti. Pas kejmë gruën ndjeti me sabah, ari ta është që shimë do pësua, për ma shë e lukëthin. Po, po. Për ma shë? Pse, që i ke bo? Gjysa le kom hjek. Po, shni zët, e ke po lukët e në operacijëna. Papa më shë që shëmë dëpsuaj. Ati janë Turkia? Ati e vëllohet. Sa pare të bo? 2500 euro, me uvë, me transport, me të flejten, me të hangra, me krejt. Fal. E dhe që këm pas peshën është. Po, po, e di edhe ke hek shumë, shazote. Vesh të tutërëshe, kur je konë bile pesi që pa ta ardhën e që të nuse. Kur suratin s'ta pa isha, nën s'ta vesh të nona ju, të se ke pas pas smu. Po, se këm pas gjallë, se këm pas. Po, po, kam kushkaj. Po, s'kam kushkaj, nona m'ka dik. Po, po. Ta është përshkë në përdeti, më stanin. Si nauna, po. E kështu e ki njetë në ftyrë, na i sanë me bo masi e dëpsu. Po, jem dëpsu e vëllohë. Këshër hek edhe shkët e miliona estetik, për ti hekshin... I kom bo dhe termina, mi fru pak këtu, pak gusht, pak një rëzat. A për të lem biba? Për kush e vejit? Për ti ikë në natën vesh. Në natën të vesh, a i nesrët krejt pra nën me sabah. Pashtë dhe zëtë. Ska sen që ma prish. Pasha zëtër, e mi në dreqi. Kime më kalzu edhe mu t'i kënëj edhe në Martinit. Nështë a i kënëj e su bjen mojuve pare, ju me zhivote na me hek. Kalzajt, kalzajt. Ja, ja, mëra pru pare dohet veç. Po, po. Musë gjynë edhe shumë. So? Veç edhe pak për ftyr edhe pak për buz. Po? Mësë përkëshyre dhe që të të pasme, që atë të pak, se masi që jetë dëpsu, tash mësë të kanë himë rëna, mi t'i qukë. Ja, ja, të tamanje. A, tamanje, no? Ja, të tamanje. E u bo, që reksik, veç adhe që ato? Ja, ja, veç problem këmë posën e me pesh kështu, në kej trupin. Pa, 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 pa. E tash t'jem bo, kalëzeva dhe nja 2 kila më kanë thonë me hjek. Edhe 2? Edhe me shku për manekin. Tepë, edhe më s'pët dëngjunit më zgabë manekin e mu bo. Se s'pët adin kush, s'ki por atë. Në metë. Pa. Po dhe po, qa me bo? Po, qa ki me bo? Se foja për ty i shkom, psa më su kom për mua 65 që i kom hinë që i dëderë. Po? Kur trupi jem lëmbo su mko. Veçtë, bara rreh Martini, rreh Biba. Shkoj Martini në Zvicër, më keni gëro për zëtët që të si kur lëpës. Shkoj ishe të në ditë një shtrishe bëfë të nona jëte, hamanikja. Qëva shkova në Zvicër, kështë e pëdallin selamet, edhe atë na hëngë të gjallët, të punu, e ti ty bëshkën në përdeti, se punën manikja për ty. Se mësë me shkutin? Po në përqyre dhe naunën. A, naumin e ke bo. Po në përte dhe burri të nështë, në ka vëse jemi, ja. Po, po, shumë, a din sa munimin i në të e bon të. E keni lanë gruen, asë në kitë dyja, sa dyja, gjunohi zëtit. Katër ditë pampersa që ja kishë ndru, i bikil kura grujës cëpë. Shazëtë ma mirë të kishën pagu dikën, edhe ma lirë në kishë qitë, se për humve në keni nxjerën e këshyrinonën, e këshyrinonën. Në këshyrinonën në japi barnat me dakik. Pa, pa, te, pa. Në kur disi sa hatin e që në japi barnat. Jo, shazëtë ti me konë të dzeher, me ratu, vishtu të shpi bibës. Në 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 japi barnat me dakik, me sa hat. Pa, pa. Edhe sa të na hiqen vizat, këllë fëqat jena keni. Ku? Pas vitit 3 të jo. Kena marrë, kena më knatë, me naunën, e me muë, e me biben, e me krejt këllëqë. Jo, shazët e jemine. Pa, pa, kënatë, se veç jo, në natë jo, po, po, jo, na i në arë në shpitënën. Edhe shpijën ja u kena bo këtu, edhe kur i në arë dhe në arë dhe në shpititonë. Edhe soherë jë marë, që e këm vetë, bacën bibë, ku është e minja, ja je konë në mboj, ja je konë në deti, ja je konë të nona jute. Kur ti bezarë, a ditë, bilë, po, po, që ta trevena i ke posë, tash këqërë edhe, tash e paske zbulu edhe Turkine, paske ngushtu lukëthin, tash edhe të miliona me shku edhe ftyrën me bo, bëllë mirë, po. Këqërë edhe një qështat zhbleje, janë a i ben vetë, hëngë të dreshë. Po, të qëtë të mordhejen, ma se din,
Qysh? Po, mor lejen e kirrit jam. Ta ka regjistru baca bib? Po, ty, bema ka regjistru, i kom bo urte, i kom vëzite. Edhe vëst, i pas kesh futre. Po, aft, i kom shpu, jo, nja, tre, nja, shtat, tjet, i kam dhant, i kom vënu e karej. Po, ty, shë. Po, ta ka e kthizën, këtën kthiz, vëst? Kush ka i ndet, i kam dhant, i këtu, veç, ndet, i veç ato e ato veç biba, ta shë. Po. Dhant, i kom i dis. Veç edhe shtë argjen du me në ruse, mu ka botu lësëm du me botu do dukat që tash. Qka? Argjendin. Të? S'pe t'pëlqen mo? Ja, s'pe t'pëlqen mo. Tash dukat? Du me botu do dukat. Qërën më ish Versace në i krej. Qka ti në të mirë ti? Të, se ty s'ta prishaj, marrun burrën të ma, i vjen ty ti blim për qefi të natë, po. Për qefi, Versace, bëllë e këmboj të argjend. Për për s'ki fajt, ka shku jetë. Pola i ka dol, feja i ka dol. Po, po, qa me bo? Po, që ashtu. Për me më kërsit, ruza më ka kërsit mu, ju bëll mirë, vëllohet. Po, ane hajde këshërit qëfar më bilë është kena ble. Kur, maj? Për Bajram. Po, shumë. Kena ly, kena ble më bilë të reja. Ski qka shre, hajde këshërit më kërsit më brana. Qka keni ble më i për më bilë dhe? Mobilet, krejt shpis. E banjën? E banjën e kena regullu, me gjakuzi. Me qka? Gjakuzi. U ta ong dhe dresh, gjakuzin edhe ty edhe ati kërshin. Qa se ti shkall gjakuzi, ha? Posh, një zot apo hini me bacën bibën të. Qa të bëjimë? Dresh, dollë t'i ong. E gjakuzi ujtë kështu pejta na ong dhe vërdërdër dhe qëtë përkan. Të bë maso. O, pa sha, zotin, që u t'i këshyri që? Hajde, kënot, hajde. Që u t'i këshyri edhe shopeng pas ke bo, se t'ash po t'ka dosh t'esha të reja se e dëpsu. Kërejt më kam dosh me i blet t'esha të reja i kënot. Pej, këpucave dhe koma më kësh zvëglu. Po koma s'mi blet. Edhe koma më kësh zvëglu. Qësh si bleni ju me njerës të me? Për s'ka këna që ju vatje, me punu. Qëre, hajtë hinë më smatë se të më shka ju bëgjokë. Me punu, edhe në typin gjokë i ka dënë, edhe mu për një gjokë. E më ka zbritë edhe... Për shita na kini qënë ju, na me punu, ju me rënu. Na, ju me punu... Neve me në ongër dreshë, me shka ko. Edhe me në qënë e vepore, edhe me këshyrë nonën, edhe me hidi shpinë. Për, hajtë, hajtë. Edhe mu pritë kur të veni qështu. Po, qështu. Qështu, ku në të e me. Qe, i e të na pritë. Po, qysh ja u bëj bokë, u bëj krejt, sa shri një këtë. Shri pak që të shkollë, se qërë qësh pas kanë vetu... Për s'ku mujtë se dje kanë ashi. Të stëlisë për veti, qërë e marifetin rrugës. S'ku mujtë, lejë si shkollë, se bëllë të mira janë. Po, hajtë. E, kësherë ma i kunotë, kësherë. Mashallah. E, Martina, ka tërcupa, kje shumë kje shmore, ka tërcupa, kam thonë mi baca bibe dhe ty ka pak mënësh. Shka? Na, se marë, ka tërcupa tu mjelë baca bibe, dreshje, homë. Shme mjelë kja, s'pashe grunë të amë, shka ko? Po, jo, po, jo, po, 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 mjelë veta të më makojt në miqkën, të ashtë plisnit me mjelë veta me zonë gjohë në gjithë në. Ja, s'ja, ma ja bibe më qëmë. Dreshje, homë. Shte po, a? Ja, homë, dreshje. Hajt, po, kalofsh mje? A për këtë uatë martin një shka, me një farë vakti, kërë arshë të dyrë, hygjim bëjshë me qitë jashtë me të përzonë, që e që shë këthy, ta është për të më shiri dire me së përdojnë. Hëtë marë hinë të shko të gruja atë së një, jasë mi, nuk hinë, pasha, basa bibë, hëtë më shko të gruja, mi kërku foje, kërë shka ka ndohë, a, kërë, thuj, shka ka ndohë se kam ditë, jam ka një pitë, qështë të dishka, sa marone me hime fol me gru tonë, po... Baca bib... I vjen marë repetisë... Dada e mine është e urt, është e sjetë... Aha! Ja ke pro punën... Aha! Aha e urt, o konë kru konë... Hika, shko... Ja, valoj... Vajte, pa shëtë më shka... Vajte, pa shëtë që shka... Aha, vidis... Qe, mi lujtë... Atë kanë e dreshë, qe... Martin, pa shëtë, ja hina bashkë... Qe... Ja edhe une... Izbeglis këmë bo... Dujone e pështjelon, dujone për zinë... me gru të vetë kërc. A, gruja kanë tonë burri fort. A, halë. Hënë të në herë. Këshyre që shëko qërën, që shëko hujnë, si to mirë, asë në shërë ta, sa se në. Shka mi thonë, në? A? Shka mi thonë, në? Thuj në ardhëm. A? Kem. Që e pullat... Ne, të më dhe, sa se në. Pullat ku kanë të co funi, dreshtë. Sa ka dole e mi këshyre, kur? Ha? Nga, ta zërë në ko? Që që në shupë? Pse? Rina. Pse? E, ma baca vib. Hajtë po pravaj, po shkajte të gjomit. E, ma baca vib, na kajte në nishkën e nonë zbjot. E, pasha zotën. Po. Pasha zotën. A, pëtë. Një partesha i kina vesh, një rejtime që të tesha.
Unë gjithë se kam s'po mojnë. Tajnë. Me në sapon, fërkoj ke nana ty me qatë shkumë, fërkoj ke hinë Martin Lojës është hala shkuma. E? Nasi, e? E ke mu. E tash, erdhë puna, erdhë se bepi. Atë këtërët e Martin, që shti heksha qyre dhe tërte? Tu kanë gjithë gjithë të në gjithë shimë për hunë këtë heksha. Pa shirran jam konë, kam konë i bugë, jam konë shirran, daj jam konë. I hafekti, nuk, kur s'kam këthu ju ne? Atë këtërët, kur? Kur s'kam këthu? Kur më ka pasko borë këtë heksha që për të hungër, kësi jetë verë, Kulumria më janë konë, jo kërësia, kulumria janë. Uj, uj, vnerë. Si lopë më pranë veshë. Për gujë, hajdu. Aj, dreshë. Si viqat. E moj men, ka, ka... Te u martu më patë më knoqë. Si u martu. Me nëse një, atë këtohet. Me nëse një, shatan, shaj marte, dirë më shukë që në rritë të hongër, bu... Bu të shaj. E? Po ka posë, kina posë, dashni, kina posë. Po vëllë në knoqë. Si e more minin e shite mrena, e hangër dreshë i dul floka shpis. Ja, shikëmina, kur e morë kja tonin. Ja, besa, ja, manika. Atë rëdin. Ja, ja, pasha zote, manika. Na kojtë në anishtë, kënë e përzirë në shpijën, kejt. Pse po thua për manikin? Paj. Ha? Ha? Pse po thua për manikin? Paj, në fond, kallë gjej ku shu. Erë minja. Kë kje, ja, vaj. Ja, ja, ja. Të ma hitë, të ma hitë, të ma hitë. Se me fa në gore, e mërë. Që është ka po thamë, baca bim. A? Pasha zote, në qatë dakik që e kishite minë në shpi. Fokara lokit kam lu. Po, Skomja të kam lu. A, nuk i punë të levergji. Pe asojmë suke. Baca bim, mërë po të e dhe fmi. Pa që orë dëshkë? Na shpija jo, na kusë, këna posë fmi krym dhoj. A? Ka dollë gjolli, aji vogli, aji shrupatemnin, aji... Po, bëna unë kështë ma krytë mu si pa cërkë, ha? Që e ma burë të vogli, të e shështu edhemi... Pse? Ka dollë e me krytë, ma, Albana, që shukojmë në e drejqë, Alboni, që ka shkrytë? Pse ma burë me krytë, me dojë fmitë, ma, si... Dishysh mu që ditë ma burë, dishka, dishka... Aji njoni, njoni, e kesh njoni në komat vogli, e kesh gjasht gjisht, e kesh me i dorë, Alboni. Ha? Po. Me shku mi a heke, me bërë operacion, se bacabi, une tutna, po tutna se te ki dishka në shpit bome. Ha? Pa që kam bo me di. E se herë gjojnë lesh nër prak. Jo, më. Fluk. Oho, oho, po, po qësh. Ojo, mëso, mo. Veqe, e ki i marrë tash në kime për ditë kune janë. Më zvet. Unë gjuse se borre i. Po, jo, mërë se më ka du më shku në vishkohin mrejnë atë, se jem ka du më shku me zatet atë gjallin. Këtar. Se ja kishit shpinti. Që të albumin. Po. S'po du me hi anena, bacabib. Mirë i shkon mi a bo analizat. A po du këtë ty që... Përgojnë pak një liverin, be? Val, a? I liverin. Zgodzova me të thonë, pasha zotën. Nuk godzova, pa cabi me të thonë, se që ajo liveri po t'kallëzoj, dajmë, ka orë, kishë jam të rogëtarë të na, ati kishë po punoj, kishë po asë, a? Dhe brasen nga më, ketë një postë. E minja që të si ka, nuk ka si greju ti. Pa cabi? Ja. Vacabib. Ja, e të doshë me mështim plesni ti mu, po mu të mosëm shqitë kësartë. Ku je konë ti 91 të këti 93? Shka ki bonë marrë e bërë, Vacabib? Ha? Mas një vit e gjysët ku kishku ti ka le Alboni. Mas non mujnë dhe thot njëri. Një vit e gjysë, Vacabib. Mos hena njëna se une nuk kam shef me përzi ka në me asë. Nuk di gjo, Vacabib. E kam njetë me asë. Ha? Maten. Bëllë në jam... Masë qëkon me një kuzhon për keshë? Bëllë jam i preftë. I keshë. Vështë ti për ma pa kërcejshë për mu. Se? Qështë për mund me thonë për e minën Albonis në shtiju ti për në shtiju lëverit. Ti tho? Si kon këtu, i kon aty, si kon këtu. Ku je kon të 91 të këti 93, Bacabim? Maribar. Ha? Maribar. Maribar? Po. E tani shka? Tani? Masë ku më ardhonë, ka li Albonis. Me së këshirë tash me më gjitë iftire. Ma o marti me këse akuza vlavi nuk bën. Ketë një poqa. A, di ma shkam t'je bo ma shkam t'je. Ketë një poqa të minja. Qëto nuk e ka. E të nishka për të thëmë. A ti tash... Qëto se ka. U ta në unë plishnit, po rruhet, po qithët, ani. Bjen dikur i sholla. Po do mu vesh, pak ma ngusht, ani, si këtë shush. Po pëse me bo tërsh? Qysh me pak ma ngusht, po e ka orë dimi e lek halo e ka të vjerë me mazdere, i shu e ki vesh në hëlla hop ke grun... Ja me mytë këtë jam e lonë qështu. Si... U qartë. Dreshje e hongërt. Ajo dreshje le pa brejnë në vakës dhe vetin qështu të një... Ha? Valat gjërë jam. Aj, dreshje e hongërt. Ma... Ha. Ha, që kohin majnë e se janë të shku ka më shku... Qie fjemo, kur po vjen ti, kur po shkina me ty. Që? O kur po jesë vish me to.
Kaka, eja ka njës pohalën në lëmë. Jo, mërë. Kej, trupin që vitë e këmë. Edhe për shërë jam një valëm të ri. Kaka! Oshtë... A për të këshërë, më? Oshtë... Ja... Bishë ma shpinë, shë e këmë. Jo, mërë, pasha. Kaka... Pa. Po ti më thoi që të boj denga të sonë, s'ma që të shërë? Pa, mërë, menja. Sikur atë regjën edhe mu kolim, ka kisë në grajë. Unë të pova promë, kur hinë me fletë. A? Po ti thoi që të... Ja, mërë, më të boj të sonë, a dyshka të... Unë... Më spekanzu me vakët, mërë? Pse shë këshë bo? A? Shë këshë bo? Martin, që munësh? Ha? Me vava zavendësu në e qysh. Po orë, e po orë s'ka me dhonë. S'ka durë të kisha dhonë. Vish... Ba më ndyqysh se valo më zvetë. A... A ta lënë dytën? A? A ta lënë dytën? Po kështë të vetëm? A? Kështë të vetëm? A zëtë ja do të me vetë. Ja se ta prajnë sakit dytën. Ma, bacabip, ma. Hi, shpitone. Bacab... A? Shpitone hi. Shpitoj me është e korona, jam të këqyrë, dyqysh mi jam bledhe, ishin e 50.000 i kam bledhe. Edhe ishin e 50.000 i marë sonte. Ku i merë? E, i marë, shërtoj e kam bëate, e jam ka du mi adhon një jetë huj 300.000 më ka thonë. Da? Po. E, ku pi merë atë shka bone, qëfar pazori bone? Letë i shka bone, jam në Zvicër, për Badehova nuk eshtë Zvicër. Ti ishtë të kësi. Ja, ja, letë. Ka shka në gjitë. Bacabib. Më gëmë për pak e dreshe, hongër, që ishën e 50.000 i kam. Mm-hmm. Edhe ishën e 50.000 unë vinë pizë vizër ku kështë tashti. Uh-huh. Edhe e kam njetë mi a botur njetë huj e me shupi të unë. Me mu këthynë shpeteme. Mu të qepja ty. Me mujtë, a? A mi mu. Këtë bohën 4 sahat të shëkime. A mi përra. A, kime sa hi? Me ishën e 50.000 të qesëme. Shkine ujë mi a unë 300.000. Në gëmë. O, 300.000 të opë, vish, a jetë ti që ma shetë? A? Sa? Pa sha zotën, vish, epja mos ta shomon në borë. A me t'i pare të dhe kështë shkaj bëjën? A më preq shkaj t'i kejnë kjerë, vishaj, a është i me sa hi? A? Ishin e 50.000 sot me t'i dhe ndurë, tjera t'kur t'bon, kur t'asit? Kur t'bon 4 sahat, pja burit t'a qesëmi. A më preq shkaj t'i kejnë kjerë? Shpejt shkaj. A? Hec! A i kishtu a fjo, vish mus me më rajnë gjoba? Kur t'kom rajt, Martin? A? Kur t'kom rajt? Kur e më kur vish t'i për ngusht? S'ku pos kam jam oj. Prej t'u mprona shkaj t'i në kjerë, shtu? Mus himen ati? Je, je. Mërë me konë se ma këthen për 150.000 razët të ponta me dy dorë, që kam derë mundi mërë aty une. As men jesh më ka shku, as onër s'kum po që... Ka, ka që i përbona me 150.000 evra. E mërë e batë, mërë e batë. Vesh rrinë drejtë, se zotë i s'thubre, vallohi nuk ta mshini dirë pa ta qilë qetërën. Që? Pa bigori hak. Shuj së bona me parë vë që shumë e... O, ba të sabi, pa... Aja e tranë të jeme nuk më dikton se ketë mi merë. Ha? Ha? Hadë! A po shkojmë? Pu. Ha? A mi mua. Ha? Qërë, ba të sabi? Valë, habë e po të kalëzaj drejtë. Qërë një miku janë? Mësë një ebre se përpisejme... Për i me por zotë? Ma të tenë, shkoj e pjave atë hajtë mërë. Jo më e pjave të apë thosu, ajmë ka thonë 300.000 mu. Lazi, Hadë. Kësa po gëzëra, hadë, pas kujtu që je mirë vishkëll. Po që, i drejtë edhe ti, ta filë zoti. Ka se prajë. Kë u kënë? Hecë me falë jemi ka morë të do djemë dëshonet e që në Zvicër ka morë. I shola i këthem. Po. Vishruju sa ta dëshonet valohi, ta bujnë ti i kësa ura. A? Ja rriti. A? U shkuj vetë. Rriti. Se si që ty, a i ta... Po, rriti, se të rëshin ka thonë mu. Unë i thëm i kom gjithë këtu. Bërë që kom hi, vlavin tem, po du me po në shpit, ty s'po du me po këtu. Lema mu. Tash më shkoj. Edhe unë të ndajsh punën me Eminën, sa shkoj fulë me ta. Ama. Shkosh ti më apo për 150.000 në shtëpi? Po. Se u bë mirë kjo punë. Unë shkoj fulë me Eminën. Ai kishte. Po pa sha zot. Tani më. Pa sha zot se dalë këtu ngri kështu. Bushën ngush duhet të pa me ta. Ama po thën hu, nu, nu, çyrat këki. Çfarë thon? Nuk ta hum, sha hunën. Hajt. Vi shpash zot mos më hapore. Valla më ngash apo thon. Hë. Vllok i sha po thon. A unë hesh? Ti ju valla. Gë! Unë e motë kisha pas, ha? Ketë që kjo nahi! Mësë një në halë kemë. Ma ketë me të një! Farë labi kam unë! Po të kanë dhe dhejtë në shtë! Si u pas kushtë të kushtë! Ha, Martin të hu kështë një është këtë! Ke kushtë kushtë bërë qështë! Që të këmë bërë të ja, po të ju do është më më në në bërë të bërë të i! A pedin! Do unë që për të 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 As drosa mes me mështu, me lu bagerit me mështi, me mlu dhe qaq. Hajt me mështazet e në lavër me qitë se mutit. E, apo ma kryn? Të kryn ma kryn. Edhe one me eminin të kryn me eki. U të hungë shatë zemë. Hajt. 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 Uaj, dada emine. Uaj, Kuran. Emin jo. Ha, Kuran jo. Dil, Kuran. Po në atë i dil. Pa dil, dil e se i kom të punë me ty.
A mu në erdhe o kënap. A mujte. Pa ka dole, ku ashtë aj? Se si nëmë t'ja je mirë. Ja ja ti. Atë ka mojt shneti. Pa pa mirë. Avdo dhe atë kaloj, hesha jo nervoza ju. Hje, cëm ka kalu. A, ja hajt, mos kide. Kokus ta ka lënë nërvezën, ku ashtë aj? Ma se burë ki, du t'mja bo halal. Po qëfar halali, të nervat mi ka prish. Ti, dada e mine, qërë? Ma dada e mine, s'ka dada e mine. Qërë, ngo Martinin e kesh, pa? Unë jam majri si jo. Po? O shumë vërtet, unë jam ko në fmi, kur keni orë jo dishtë. Pa? A? Pa? Kojnë e martu. Pa, pa, pa. Na keni moj që shtonë. Pa? Pa buk, pa tesha, pa sandujot zotit, e kena shu mirë harmonie sene. Ta shtu, lukës ju ka shu pesh. Më më ngumu, baca bibi ka ropë e zhmanë shumë, po t'kallzojnë drejtë. O si a foli. Ja, ngo Martinin ti, i ka ropë shumë pe zhmanë. Oshtë shumë pe zhmanë li. A i vish o të pritë mi a folti, mi a bo halal, edhe or. Me orë me përshof, edhe me, abëdin, mu këthy me jetu normal, se qëre, una a nina i dom pi grus, ti bi baca bibi nina tu do, gorgjën të ma onë, cane, kesh, dhe da mine se kina punë të mirë. Ja, punë të mirë si kena, po si a... Une këtë qka të keni nevuj. Kam kallëzu, po. Veshë e leguen, shka të keni nevu, mi këtu, këtë pi pare o të mija, shështu, shështu, ma më zbani kështu, shështu, ani, a ko gjatë reja nëjse na, nëjse në zërë, me një ka u këthy, kush u këthy, gruja ju, ma një kja jemi, po, një kja ju, se, qka ki, Hajde se më rëndë ashtë. Hajde të bo kam jetë më shëfta për një me. Për një me atë e kam. Po, Liza. Po, vëlloj, këni mu pajtu edhe jo, e këni mu knoq. A u këtuj me ata, e këtuj në e kanë përzon për shpija është. Ja, ja, unë e kom fyrë. Për zë poshtë, Liza. Unë e kom fyrë. Unë e kom fyrë. Hajde që u knoti jam. Nuk maj. Qu. Nuk maj, verba ma një kemi shto. Qu. Verba ma një kemi shto. Qu, se të ashtë të thras. I kunat? Kunat? Ja! Hajde kësër kësë ardhë. Kësh? Hajde kësër e kësh. Hajde kunat? Rjët. Për peshë, peshë. Rjët s'peshë, për tundoj të s'peshë, valha, se i bagi nështë. Si e ka e shë. Mësë jebë zërë. Mësë jebë zërë, pëse mësë jebë zërë? Martin? Ja mujtë. Që ka dole që shi? A je mirë? Mirë. Që shjeti? Mirë. A vlodhe? Mirë pak. Fëmija që shjan? Mirë, ka dorë zotit tonë. Babën e vlane? Baba ma mirë, që ashtë të që me të sakat asnas. Ani mirë kush. Pluma. O kamën e jeve. Që për më këshyra është të shtremt? Lena pak dhe. Për. Ani shtremt që në më këshyrë. Lena pak. Shka se pullat. Shka se për shkaj përqes pak pullave se. Manike. Se për më kjo shtramojka. Me s'fella është do më si kjo thonë thaj kam thirë. Për shuj se së më ka thirë jam orë dhe vetë. Kërejt e ku më kuptu të vërtetën. Cëllën vërtet? Kjo shumë, më s'fella me të modhe se për nani. Cëllën vërtet? Vërtetën më shku orë dhe i zeti kërejt e ka inqizu bibën e konë telefon. Qysh nga ka bo dolever, qysh të ka raj që së shdjoli jëti, qysh e ka bo dokumentat falsë shpiz, kërejt i zeti e kotin që zumë, orë të shpia mose ju nga ka kalzumë. I kumni me vesht, manike, mose beso, i zeti është bëdo, o e kumni me vesht mi e ko me fotografi, edhe zonin e bazvlo, që pasha që dili i kumë thonë rrujë, kumë t'ja paret, veqëruje, thire i zetin, e nim t'i bazvlo tonën, po kërejt kë. Dhe me thonë, Patriki është i juni? Të, Patriki ka thonë e këmë rajtë, shuj se dhe unë e këmë kojtë me nëzim këthil. Shuj, shuj. Dhe me thonë, shpia të senet, i ka bo falsë, ta pijat, baca bim, janë të në. Po, krejt i ki t'in qizu me të i zet, i ko i zet në telefon, krejt një ka një, janin me zoja, shem me ftyr, me krejt, ordi zeti nga ka kalzu në shpe. Dhe me thonë. Kap tha këtheu të burrit, bashke e familjen tonë, tha se qysh e ka bo budol, hën e dënë Martinin, tha shtu e bo budol. Që aje hinë shpit bibës me po, që a këshin yes, ditë me po. Ja, nuk njëre në shpi. Qysh nuk hinë në shpi. I këshin ndru me që ka ka mobilje, me bo me hitin në banjët tyne. Po t'loj ke koda vetë,
s'kishe nevoja as për pasqyren tësht, tha e mini apo këqyrna. I shku e kishë bo 2500 euro që tu ma ka lidh. Që mës hin ato. Ndosht, ajo, fertik, menike, ato shë e ka bo, ato i ka me halal. Qysh me halal? Më rëndësi... Tu mu thë gërpa mu edhe na dajtën në thmi. Unë edhe ti më rëndësi me pos lëmëtërin në ngrësht. Ku me pos? Lëmëtërin, me shkep lëmëtëri, harmoni, mes neje dhe teje. Menike, që hes ti moskidet, hadë ujsh me dykun, hec. Hadë ujsh me dykun. I zetë se mu përzise me atë i zetë i bota. A mos kene jetë pak shumë i zetë? Jo, jo, shazët, i kom thonë fillë të shpia jote, rruje që atë video t'ja api paret. Martin Zeza, qyshe ke shqitë shpinë? Ha? A më tha Eminja e ka shqitë shpinë? Eminja, ti Eminja, ajo, Baca Bib ka shku me full me ta. Kur t'bohen, 4 sahat më ka thonë, shpinë e kene ne me në qujin. O kry, më nike, dishka në ka ra mirë, sët dishka ku ka konë edhe planetit, ku kanë konë që thot Antigona, dishka ku kanë konë Favortunin, edhe Mars edhe Jupiteri, ka mu bo mirë qërë ta shpia po kthejhet, ti u ktheve, Patriki, Joni, une kësë me të pa shbo zëti, me ty mu pajtu me qëtë vendvenit, po? Edhe, mi mledh në thmit, qërë qa pa të thamë? Nuk në gajma fjallë të holkit! Bone! Nuk në gajma! Jë, fjallë të allë këtë hitë si hishë, po të qënë zëti i mavë, jë qënë që ty në pare dhe njëre. Ja, Nina, mos... Qa të, jë qka e Nina? S'kanë kanë me majtë. Po, që s'kanë kanë me majtë? Ne, bas, hadë ujshme, hadë ujshme dikën, he. Hadë rrushme, të honë, shë. Hadë ja mojtë. Mosë shë, mosë shë. Mosë shë, të da, Nina. Dhe se do da ilë shëveni një uve. Po, po, që shë. A mojtë? Që ka dolje. Po, qëtë nga ka një? Shkare pini, tam latë mesë, tam pa shiqerë, pa shiqerë. Ja, bërë s'ki nevoj, mos më nëse, sa si... Ja, ja, hajtë se sen se gjonë, që si flutër ko ka bo, sen se gjonë edhe kjena erë naj kofe me ma gjitë. Sen se bo, po, tamel! Me 5 lukë shiqerë edhe mu për gëzë. Me 5 lukë shiqerë këme ta qërë. Ja, ja, me 7 se po ma rëkë shiqerë. Se rëkë sen se gjonë. Ja, ja, hajtë. Ja, ja, hajtë ti më të mërëzit. Drishë. Ishë kom të kuqe t'i hangë. Petë si burë, si gruja njëjtë. Shën a i shën kjo. Kusho kjo? Me një ka u këthy. Ani tha po du me shku një kërruva. Jo, po më shku. Qysh me u këthy kjo? U këthy. Për shka u këthy, mi do... Më bon kësi, më do këtë me letra me këta, me shka. Një paska pru letra në shkërëzimit a shkëko. Ha? Qysh me pashku? Kusho me pashku? Këta dy e të. Ngësho për thamë, këta dy. Nuk bën milion kur qysh, po bën. Pas bënda, po të thamë që s'banë. Qatë di që të bënë bashkë, unë e ti o ma mirë me dollë për vitë borë me hitë. Me hup. Ani pëse shyre me shtinë e i santi me. Po ka dalë se vesa ullë, në tashmë i që s'kaj kafe, në ashtaj... A ke harru halo zanotin. Qes në i sen kafe. Që ti në i sen kafe. Në i pika, dhe në të pika që i kamën e me të njëhë ne. Ha, që ashtë, vel, ha, shëjtan një për të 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 Ti e dinë shka qëtë të ti? Shkësit u i gjoba të zbikë. Po mi pështjelë, po ma bi qëtë muet aty në shtë. Ja, ja, se shpinë për e bojnë. E, Martin e u! E, hadë, Baca Bib, hadë. Keshën e të haj, fulla me të, edhe i thash këtë. Hop, të bim. Edhe... A, ka për shë. Hëtë, ojë është, hëtë, ojë është. Ojë është të avion e i ka rritë. A, ka për shë, a, ka për shë, a jam owner, a jam zgonë. A mujtë Baca Bib, Baca Gërnaq? Ani Baca Bib, dhejka që nuk e mirë i të ju në... Jo, shazët, asë një pikë, bëllë mirë që për spedena, denë kështë gjysat keshët. A, nuk e mirë i të ju në me më thonë, asë njëri e le më bacë, oj, ku nëtë, po që zhje, bre? Mirë jem, krejt i mirë. A, i nishnësh? Krejt mirë, së do bo mirë. A, të bobë. Ma mirë ka bo, ma mirë, po. E kështë rrë e partë. A, më në gjërë kështë ka rrë. Ti, shazëte. Jo, u, po më zbajgë. Jo, po, shazëte. Këtë këtë që të se bëjë. Ti, edhe krejt që të punë ti i ke bo. Jo, për qëfar që e kërë. Jo, mërë qëfar. Jo, këtina ja lynë krytë me kësë të gjithë. Të njetën ja ke lynë, po musën ma lynë. Që shenë e këna? Mirë, ka doshë zutë i tonë. A i një këtë rahat? Krejt, mirë jena. Shnësh. Me thmija ke full si kjo shkreti që sok të pari të anë. Të shpej ka më në, thmijit mirë janë. A janë mirë? Po, po, tonë mirë janë. Patrik një? Patrik i si reze dritës. Shqyr, shqyr. Shqyr joni, Patrik i eshi joni. Po. O, bo, se të dija të. A? A ti s'di shafë. Qysh se den?
Halo, Svedena? Ju e dini, mami. Jakina gzim, jakina gzim. Fjallë që jenë rez, fjallë që kanë full. Halke. Po halke. Ti sanë, kur? Oj, kuno. Që shëki që të farzoni, daj me kit, no. Po, e kam. Kalt kjo. Ka kalzun që i pi shpijes gjallniki. Po. Ngani. Ju thënë shalë kësoj. Qa për shti obër, bre? Shka nuk jam mirë. Shka. Qak i bre? I thej shaksoj kur si ishe ti. A me si nga fjoll të holke se fjoll të holke dhe birat e gorët të pëshilen kur. Masa një te i fisni kësa e kon të babajet se ke dit. Këti ju më nubal mja mu shkryt se isha. Te? Te na. E di, e di. Mja ke mu shkryt sa zote ti ma ke pru që dit. Masa nuk është që ashtu qa e shë pëmenan ti. Po, po, po. Kuna mi thane murmon nga. Jëmë konë të shpia këti, sa su konë ajda maqini aty. Këmë gjithë laj laj ferfera një stik e kësi shpesme. Ma se mërë mesen të grave, po? A, se hire këni pas më gjithë. O, pa sha që të dili, o, baca bib, as këna po se hire. E një përshka i orë, as ka për hop kush kërgjë. Përshka i orë, amon një të ka. Që të i ke bo vetë. Jena bo bashk, baca bib. Ju, po, po. Pusha, zote, veç po shkujmë, që ta shpi ju, po pepim. Aja gruja ju, te e bo një zemrën komper, për na i qatë ka një kope, e pe marru në dashurin të emet jetës, e po shkajpim lidhi ku ferat, e po shkajpim marrë thmit, e po këthejnë në shpe. Aj, një një lumi që e prita këtë dit, blavi janë. Jësha, zote, për ti bazin. Ja, ja. A, shu që të ka këni bo bashk. Ja, pa, pa. A, nga. Edhe me dik. Te. Mu më anaksëm një. Jo e di. Që ti të prita. E di, e di. Ja e di, me dim. E ma më halalë të nëtë se ti nuk e din. Pisini do ju. Kur që është si e te? Tri herë i fraku. Po, po e di. Edhe nuk jam i që. Ama ju ti kë u bo për stenda, se ti jo. Ti garantej se që i na do nana një gjysë milion i kështi në gjep deri që ta është. Mja 300 dreshni i ke bo. Së di asë ku jam asë. Ma nik jam asha. Ja jam so këto që 6 muj s'ka o. Po, si mirë? Ka shku. Kush shku? Ashtë se ti e theke përshkaj, u rrushtarë tha përshkaj. Kush? Po dalën, ca dreshe. Të një farë po dalë ashtë është një njëri pi shpis juj. Një shkri po dalë. Qysh? Da da e mine përshka rrushtara? Në fësi kjo tha. Ku? Fësi kjo? Po, materionin e dimë. Qka? Lej budalashet, mos fajt budalashet. Në batalionin e dimi, thash në esh këtë vjetë. Ja ta kam qëmë mi sfidu vjetë. Që, për hajrë më biljet e reja, baca bibe. Për hajrë kupatilën e reja, kështë i bohe. Pju lojke vetë, aja po qitë ke uj, haj me detaj. Mos po të qënë tensionin, po ta qënë. Mishtë të bunaj pronën. Kush? Ishe me qitësu ato. Jo, jo, me qitë, jo, kjo kalëzaj, tha, biba i ka bletë, tha, unë jem doli këmë zgjedhë. Nuk është me rëndësi, aja pjesë, paca bib, me rëndësi. Qysh nuk është me rëndësi? Edhe për herë që e kish bo, e minja lukëthin. Ha, këtu është? Me po këtë të zimi, bile i kësha thonë kapën i defë. E ta bojë një zjefet. Si e mirë, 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 ku është në drejtë natës tash? Në hotelë. O? Se? Ka hinjë të lo aty, a? Ane, Vacabib. Ka hinjë aty ku i lanë të eshët e adin? Aty në përqut në... Shla kërë të ha. Aty edhe tha po përnoj në shangë. Ane. Kosh? E minja po të përnoj në shangë këti pelena? E gjenë pazar ka shito më pulla. Edhe zaj e... Ane. Shuj, se së mirë, që... E minë, da da e minë! O, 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 Vacabib, Vacabib, oj da da e mine një gotuj! Ja, ja se ku zhonsko, ja, ja, mos e lo. Qu? A jemi e? Ja ma është dreshi se hanë, ja ma është të banë. Ha? Në 62-ën më këtë. Pjo kalëzëve që juve dyve që mune më shumë. O konë Serbia a parë, po. E kom pas re, në Pasanocin edhe në Sarnagar, bështë shalti, tek terna, i kom pas shtimo pëshorë me zveqë. Masa një mund qënë lëgore. Qënë të mjë përse? Jo përse veqë është të më hajtë, mos këti datë. Radanocin shfinë. Po? Ka në këtë qitë? Edhe më thanë, shko, thanë qelë, rëva për ushtarë, pa të qelë 4 ditë. Vesh me një rrisk bukshle, edhe me parë po. Margarinë. Shko që për ti reminja me morë për hotelit. Që të vjetë i bona, ju ajni mirë. Na, mi nash nash. A ish nash e kunot. Mirë, mirë. Se di atë veta, që kunot. Kunot. A ma bën halal. Po, shtu atë që ma bën halal. Si më ka njëri, ja gjami, s'ku më dhe. Po, po, s'ki faj.
78 vjetë në 3 tonin, më është në matrena, dhe leshen. Ja, halal, ko, sa për mund, basa, bibur, sa kam gëzim. Unë kam gëzim, sot, më s'kite. Ti e fisi huj, ti e familje stërkuj, ti shka ke sakrifiku. Ja, ja, mos në është bërzit është. Oj, fisnike, shnetat ka shku, jetat ka shku. Që tu të interesu ma shumë për familjen tem, se për familjen këtë e di nuk o që haraj. Bisëm 4 ditre në unë të këmpo, ha, po ma shtethike në fëtë qaty, ha, qaty, kërë qesha, pështesha. E këmpo unë 3 herë vjetin, të rapi kulmi të du. Një herë veç e këmpo vjetin, unë të pëshur për kulmi. Qatë? E këm veta më në redife e shkeq me po vjetin të pëshur në unë. Po, keshër, Ma bofshi halal, kursi Ta kalë shulli për streva, për qëta? Nësë ma bofshi ali, s'ko gojlu në ashtu kështu, përshë nuk jam mirë, gruja më ka i, ka shku së këtu. Qëre pa ca bib? Me ta bo halal... Unë, mu i Ja, ja, ma, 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 ja, ja, ma, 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 Këshonin, falku not, se mësë mbas kërën atë të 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 shumë hukë mati. Po, ha. Me ta bo halal jem të ta bo. O, falim një. Halal e ki katë me katë. O, zëtë shkiro kërë mas mushti. Veqërë që apë të thëmë, Batsabib. O, inshallah, asë një thmi nuk delë që soj... Shuj ata... mëse zgatë ma te për të heqë, me thmi mësë merë mo. Kry. Mësë merë, se ja u kena bo edhe analizat edhe me letra e ndolë që jenë tëndë, dëve janë. Kry. Gjak i uve janë. Kry. Edhe me pështjel, shazët e ke pështjel bol. Edhe me naj hongër gjoll, shazët e na ke hongër bol. I pilej. Kërejt për t'i bëj halal. Vesh për i zët, zët, e t'bash zët. Prej qësoj dite në lera hatë. Në lera hatë, në shpetë tënë, me thmi tënë, me familje tënë. Kry me kënë. Ja, mos në nëzirë mo të loshe, a? Se përse. Po po, ja, po po. Që pisi që shëgorën, ja. Që su mje, që mje sëtë si bishaj. Po po, ja, po dhe s'ka faj këse këtë këtë këtë. Nga më kunat. Ndoshi që më një ju ma të sigur, unë po dalë këtë për shpisë. Ja, ja, nuk i nevoj tash me bo thjeli ma këtë heq. E ja. Po, heq, rrën shpetone veç që atë shpinë tënë, që na ke shite, ke bo një shindë alavire, këthena për i zatë zotit. Ja, po, po. A, to, sot dhe skryva. E kryve. Po, a jo, për e të muret dhe shkë. Që shkon aty? E kishlo një letër jem në detni kishku, 7 dit nuk thena, e unë ja shkruva për mi letër të atina, a me pore prone? Pore ti lash, ja lash nërdir, jo nërdir, në të fara ty ku asa ha t'i strujës, i shola nuk gjunë vitima më gjikë, por për shkëm shabaj, i ashtina aty, i thash pore t'i ki kur t'vish, gjil pikturit, shishmë i kilon pore t'aty, i kilon pore t'aty, ja lash aty, i shile 50.000 i kilon që t'u, po, Që martin, që martin goj martin, që martin goj martin. Që pa e shi në 50.000 kilon aty, a? Po, po, po pëse? Po nga më, me që dhe të shka. Aj e kishë shkru që i këthejna, numër telefonin s'ki shlon, për s'ta s'po ta ku me thirë. Ti në pas në numër telefonin të thërë, shko me ripore, që aty i lash? Ju, më shkoj në marfona, shko. Pa dhe ma një të qura të shkru. Vish ti, oj kunon, a bon vish edhe një la? Nga më, më se bon me zomës ja për me. Po i shkri ti lak mejkë. Co se konti këtu? Tri herë ka dolë me një fanuse. Halal i këft, si jom konu në këtu, halal e ko katë me katë. A ma e njësër? Heq, asë njësër, asë mas njësër, se mbosha me po, njësër rjove, njësër dyovë që tu, t'ja ku më thuj ko me durë, ty edhe asojna. A më ngëm, 20 mjerë ja ka dhonë pore bëbësoj. Halal i këfshin katë me katë edhe bëbësojna, ti së dhe t'mod në shpit temë s'hin kërkësh, asë së mdonë mo me Martinin, e ke kry mo misionin, në kry, që ti marë poret, ha? Edhe 100 mjerë ja ka lypaj? Aja edhe 200 mi kom ja jepune, veç ti më koni knoqen. Aja e 7 zoni. Ani, thmin ja jepi poret edhe ja mojën e, hajt. At? Hajt, ditën e mirë. Hajt. Se nuk të vezin mo. Jela, të kësë unë rëvëzohë që fështë e hangë. Jo, po po, për këmë tra në unë milion më po bashkë. Që të më honë bashkë, ta unë e hongra mo. Unë, ma mire më së mërë nuk. Porë, të tha këmë shkuat. Që e porë? Këmë tra në unë, mi adha unë ketë. Shruje bona me lafë me to, thash më shile diren, kështë që je këtu. E shkrytë më bashkë qatë letër, i adhash porët e veta, edhe kështë me taj njësër del piktuit, kështë e më këthy ma heret,
e Raj Martini, thëmë e këfira në telefonin, e cita numër në telefonit, shkoj dur për shpije saj, mu mesin edhe 130 njerë në gjithë. Qo bom? Haj gru. Ha, qo bom, njeri. Ata ishin bashku. Jo, isha Allah. Je pa. Ja, ja. E po, bëllën të bile. Sa e të këmë thonë, ku se më ke ngumu, të ka dollë prapë. Qështë e po të thëmë, nga mirë, a fra ma nga qëtë. Ta shemas, ti për ta lëndurë, se mu e kishë morë vesha, jo? Që kej të unë i këmë bëhë këtë dhe rëvija, e të unë i. Ti, ma të tua që është denë, që nuk ja fështinë, thikat, pa u bo tre ditë. Më stanin të ju thika e velushka, të rejtë, rana të ju kanë. Di e mirë, mi fri buqkat, s'ki me shka mi fri, këtë foqët, jo, në detë një pesë herë, mu ishë mullot e në rejtë mirë e ki. Ja prishi, kusht e ki. Në dash mi fitu që të për në ryshe, maru, a u kry? U kry. E qështu? Që ka është dimit? Se përshkej për një imranë, a u bon për ula goti? Goti është. Që ka është dimit? Goti është. Gëm, në ortë Martini se shkej me lipore taj, thuj bibën e thërën, thuj kështë dit, futja një amën, shka dush. Thuj e thërën thuj më vërën. E që me qëllë vërën të jetër. Me qëllë vërën? Po. Hajta, një që. E më të Eu, habib, val, habib, bashkur bjen dy kujt qush.